A mendon se emocioni e qon një njeri? Në finale mund t'a qoj, po e qon të fitorja? Jo, ja, unë mendoj që fitusi duhet jetë multidimensional. Po, nuk mi afton t'i esh vetëm i drejt. Nuk mi afton të kryosh t'i esh një lidhje në këtë rast. Nuk mi afton, duhet... Kjo është një bonus, për jo... Bravo, bravo. Edhe unë mendoj se fitusi duhet jetë më shumë se... Emocionet njëri mund t'i përqenjë në mënyrat të ndryshme, jo vetëm anë sentimentale, por du t'jetë më shumë multidimensional në loj, pa. Se sa dhe në strategji, se sa në, në raport dashurie, se atë gjithse cili jetë më të mirën nga vetë. Bravo. Edhe ka dinamikat jo, e vetë. Jo, po ti atë, do me thënë ti mund ta... Do me thënë, ajo është një gjë që... Lozet, e kupton, si do të them unë ty, ti tani e di shumë mirë, se ti eq mikrofonin, futesh në qarqaf, edhe i fut një muhabet aty, në dytë natës, tretë natës, hajde tani të kapën ty, jo e vure mikrofonin një, se vure bre planin ti, si do t'a bim. Pa, e kupton qa duhet të them. Se nuk e dëshifron do. Po se dëshifron do, edhe ngelet ajo i e dyshimit, suspansa. E kupton? Se në fund, është forca jo, se... Si do që ta marrësht ti plotësoj një tjetrin. Më kupton? Edhe shumë e vështirë pasaj të kupë të ndash atën, a këtën, a kjon, a jo. Po qa bën? Për vantajë që kemi ne këtu është se duke qënë brënda, ti merë sinjale gjatë gjithë kohës duke parë. Se ti thua një plus një bëjnë dy. Po kur ti ishe një puthje dhe gusha, kur ti ishe sytë që komunikohet, atër e ti kuptone, dale, qa ka ndorë, janë darë, si janë darë, jo si janë darë. Janë thjesht duke përdorë lojën e tyre për ta për cilë të publiku, ta bëjmë, si të mund të filë me serie, ke pasë. E shikon që është lojë kjo ndarë? Qa më bëndi? Ata ka ndjenja me një tjetrin, ata po, se më ojë do të fare. E kuptone i kanë, se unë arritë ta perceptoj si shia në sy. Por që te kjo pjesa normali, të lozi me ndjenja, da, në kuptimin e... E gjithë, tani, janë loj, janë plotësusa për njëri tjetrin, e kupton? Nuk e pengojnë njëri tjetrin, e plotësojnë. Unë fakt jam pak skeptike, ja thash sot dhe Romeos që... Unë nuk e mendoja, Romeon, bëra një krasim me dvillajn, nuk e mendoja, kaq... të dobët emocionalisht. Jo të dobët, se emocionet gjithmonë janë të bukura dhe kur janë dobësi. Po e mendoja më të pa depërtushëm nga emocionet. Për mua është më ndjeshëm se Donald. Po kjo këtë gjeta këtu. Unë mendoja të kundërtën nga jashtë. Merë atë pamje, na bravo, ajo është problem tjetër. Unë duke mos e njohur shumë nga jashtë, mendova që jo postura që kishte e bënte më pak të depërtueshëm. Pa si do qoftë është një fetus. I ndarë në dy pjesë. Si s'ka si tjetë ndryshë. Më kupton? Po, a i më zhduk më lojtarë veç. Po. Mua. Po. Zhduk më lojtarë. Duket edhe mua me më shumë iniciativë, më izgjuar, më... Më dinamik. Po. Si njeri. Po, po është ta i është. Dhe më multidimensional. Êshtë. Se sa... Êshtë. E vërtet a kështu është. Edhe unë e shok kështu, si ty. Unë kam mendu të kundër. Është më shumë kreativ, ka punuar më shumë e veten, pa. Përmirësohet vazhdimisht, është më ambicioz. E fut veten në eksperienca të reja. Bravo. Pse Romi s'ka bërë progres fare. E kupton? Çuditshme, se si është fasada, do me thënë, një njeri duket shumë ndryshe nga që është. Po kjo është tani edhe se pastaj të nxjerr loja në origjinë, kupton? Të nxjerr biu. Kurse ti për shembull me aq sa të kam parë, po. Nuk është se të gënjen fasadat, dukesh tip hermetik. Që i bën gjërat ndonjëherë. Për këta thonë nuk ka bërë asgjë, unë jo unë shofë që ke luajtur dhe pse në heshtje, ama kam edhe një opinion që e kam dhënë.
në një grup caktuar njerëzish. Edhe po po ta them vën sy. Po s'ka gjë. Më duket edhe sikur po hiq e kam shpreh me këtë shprehjen. Po hiq gështenjat me duart e Franceskas. Ah, nuk është tamam kështu. Unë ta marrësh në buon sens edhe në sërse nuk e ti e thua, unë e marr siç e thua ti. Po. Nuk fare, nuk i bëj as bisht, as ashtu, dhe të përgjigja dhe të thash, nuk është ta mama ashtu. Por që një pjesë është. Po dhe munde, dhe ke parasysh se... Që kur e thua, që kur e formulon, nuk është ta mama ashtu, e kuptoj edhe unë përgjigja. Jo, përse pasaj bie që të t'jap një shpjegim. E kupton? Më gjithë që... Unë s'dua ta bëj në kuptimin që pse duhet ta bëj unë këtë gjë. Ose pse, po pse duhet ta, jo, pse më duket sikur justifikoj veten. E drejt. Përse? Se shoh ashtu? Nuk do t'i bindesh njerëzit me justifikime, i le të mendojnë, po. Merre si duash, mendo si duash. Ti e mirë pret mendimin, zgjedh përgjigjesh ose jo. Patjetër. Patjetër. Jo domosdoshmërisht unë e vlerësoj e para faktin që ne bëjmë dialog. Pastaj e dyta është që edhe nëse ti më bën mua një pyetje, unë prapë e vlerësoj, e kupton? Nuk është se të shmangem. Që... Nuk ishë mangem pjotjes tënde, ose... Të japë një përgjigje, do thua është ti, nuk... Se dhe tani dhe përgjigja është relative. Ani ti do doje të të përgjigjesha unë, apo unë të të përgjigjesha me përgjigje... Unë duhet përgjigjesh ti, bravo, presun nga ty. Bravo, se është si ti përgjigjesh ti vetes pasaj. Nuk ja vle. Nëse unë t'ja pa të përgjigje. Më po, këton që a them? Jo, jo, dua përgjigje, po nga ty nuk... Jo, po e bëjnë shumë këtë. E di. Që të bëjmë pyetje, po do donin që ti jepje përgjigjen që ai donte që ti të jepje. Po s'bën sens ajo. Se ti je ti, unë jam unë. Si mund të të përgjigjem unë ashtu si çdo ti? Sot e zhvillova bisedën dhe i thash prano të prano që njerëzit mendojnë ndryshe nga ti. Se këta ka njerëz që shumica nuk pranojnë faktin që dikush mendon ndryshe, përgjigjen ndryshe, reagon ndryshe. E di. Duan të gënjejnë veten. E di. Do thojë fix të gënjin vetë. E di. Por ideja është që nëse unë të bëj një kritik, se unë me të vetëm dy njerës nuk kam qëndruar në këtë shtëpi, është Romeo dhe Edi. Arsyeja vetme është se nuk gjidot një formë komunikimi me ta. Nuk lënura, thua. Fare. Fare. Vinë... vinë t'impostuar në bised. E kupton që a them? Po në moment ishti vete, ti shkon në bised në atë loj forme, nuk më le mua apsi fare për diskutim. E drejt. Më kupton? Ose dhe kur shtrojt një diskutim, kërce në bised, ej, dali, qëtësohu, po qëtësohu, more, nuk mund të edhesh eksperiencën e gjithë këtyre njerëzve poshtë. Për të dhënë vetëm opinionin tënë dhe me i vu pikën, dhe me thënë, do një fjalla ime sepse ështu është. Bravo, nuk mund t'a bësht i këtë. Se Julia është njerë i rritur, Julia është i rritur, pavarësi se jemi kundërshta në lojë, s'ka rëndësi. Pash në mëgjes e pash. Nuk ka rëndësi. Ti ke eksperiencën tënde, unë kam timin e katë sajnë, gjithë kemi eksperienca tona. Nuk të lënë ti ndash me njerëzit. Nuk ka në regula dhe kulturë në bised. Po ajo është pasaj qështje personale, e ke parasysh. Nuk të lënë e kam në sensin që vinë futen edhe... E këtoj. Kapin fjallin në fundit, që mund të mos jetë fare thelbi asaj që është thënë më parë. Dhe transformojnë atë... Transformojnë, keq kuptoj se del pa aty ku ka del gjithë më. Nëse unë përdor një figurë letrare, se ti përdor një figurë letrare, një hiperbol, për të bërë një krahasim. Më kupton? Se është e bukur dhe kjo. Dhe ti thua ku di unë një kala letre. Futja kot. Më kupton? Ti nuk mund ta marrësh këtë tani dhe ta pështjellosh, ta pështjellosh dhe s'tua gjë. Se të thoje, hop, do ndaloje. Do... Po Kastile e ke bosë, diskuto. Fare. Për me lutmen. Jo, jo, jo. Ufma. Jo, fare. Ufma. Ajo e ka bërë oli.